Hapa drejt tensionimit të situatës në veri i ndërmarën që të dyja shtetet. E një kuqeri një ujdije të mëndshme mes Kosovës dhe Serbis mund të bëhet bashkimi evropian. Kjo pasi të mërkurën në kryeqendrën evropiane pritet të takuën krye negociatorit Besnik Bislimi dhe Petar Petković. Si që ka njëftuar zëdhënci i BE-s Petar Stano, përveç veriut, tem diskutimi do të jetë edhe zbatimi i plot i marrëveshjes e Bruxellit e arritur me 27 shkurt. Edhe në partinë e pushtet potencoj nevojën për zgjidhje të tensioneve në veri, por ne mvizojnë se largimi i tërsëshëm i policisë nga objektet komunale duhet të reflektoj me heqen e rrezikut në teren. Në interesin tonë që të ketë sa më pak nevoj për polici, por e kësën parimi i dytë që përderi se e kësën rreziku, ose shkall e saktuar rrezikut, po ashtu ajo do të përcjellet me prezencë proporcionale të policisë. Megjithatë, kritika në adresë të qeverisë kanë partit opozitare. Sipas deputetit të PDK-s Ferhat Shala, vendimet e gabuara të Kurtit në raport me veriun e kanë dërguar Kosovën drejt sankcioneve nga ndërkombëtarët. Po të gjitha këto poteza, jashtëzakonisht jo produktiv në skenën politike dhe ndërkombëtare të qeverisë kanë qenë të dëmshëm sepse asnjën nga premtimet e premtuara, asnjën nga qëndrimet e zotuara nuk i ka mbajtur. Kurse njohësit e zhvillimeve politike theksojnë dy rrugë që Kosova duhet i ndërmarrë për të kaluar krizën e veriut. Ekzistojnë vetëm dy rrugë, ose është rruga e harmonizimit me ndërkombëtar dhe bashkëpunimit me ta, ose e izolimit të mëtejm të Kosovës në raport me botën demokratike. Vetëm bashkëpunimi me ndërkombëtar është ai i cili mund të çojë drejt një zgjidhje afatgjate. Marveshja për shtensionim të situatës në veri u arrit me 10 korrekt në Bratislav të Slovakis, në takimin që krye negociatori Kosovës Besnik Bislimi zhvilloj me emisarin e BE-s për dialog Miroslav Lajçak.